Kandidati i mazhorancës për Bashkinë Durrës Vangjush Dako ka zhvilluar një takim edhe me biznesin dhe banorët të fshatit Vadardh të bashkisë së Sukthit. Për gjithë bizneset punuese industriale, 30% e taksës pasurisë do ta reduktojmë. Kemi thënë kush investon 1 milion euro në bujqësi do të ketë taksa zero për 3 vjet nga bashkia. Kandidati i Aleancës për Shqipërinë Evropiane për Bashkinë Durrësit Vangjush Dako ka dhënë edhe një përgjigje për komentet që janë bërë nga kampi opozitar në lidhje me premtimin për përjashtimin nga taksat për 3 vjet për bizneset që investojnë mbi 1 milion euro në bujqësi. Po themi që do mbështesim biznesin, nuk e kemi idenë se do mbështesim një biznes thjesht. Duam mbështesim biznesin e madh me arsyetimin që hap vende pune, na ul varfrin. E gjithë ideja është të marrim teknologjinë e përparuar të vendeve të perëndimit, ta zbatojmë në Shqipëri duke shfrytzuar kraun e lirë punës tonin, duke shfrytzuar rinin ton dhe duke shfrytzuar këtë tokë bujësore kaq prodhuese që e kemi.